Ty besoj në këto 3 muaj të shkonte mendja për të ngrënë një ëmbëlsirë, po them, apo një pizzë. Si ja bën? Si e heq mendjen? Si del nga kjo situata e tmerrshme? Drejtën është, nuk e di as vetë. Gjatë kohës që kam qenë përgatitje, kishim patjetër eventa apo festa apo ditëlindje apo nuk e di, edhe isha i ftuar, por që isha jo, unë nuk mund të tha, unë isha gjithmonë me tasin me vete, edhe çdo gjë e përgatitur, kështu që isha jo, kam kaq litra ujë për të pirë sot, kam këto vakte për të konsumuar, edhe thjesht i fiksuar, edhe njerëzit habiteshin, thonin po një copë tort, po një lugë e vogël, kupton, çdo gjë duhet të jetë shumë, sepse ajo të jep atë, kujton se ta shuan atë urinë që ke për momentin, po ta shton akoma më tepër edhe më keq ndikon. Prandaj isha thjesht i vendos edhe aq. Nervoz bëhesh gjatë kësaj periudhe? Realisht po. Tani në të vërtetën themi këtu. Po, patjetër. E kam vjen duhet të jesh një çik i padurueshëm për njerëzit që ke afër gjatë 2-3 muajve. Ditëve të fundit që janë ato ditët më të vështira, zero carb, low carb days, edhe lodhe shumë, je më tepër nervoz, je më tepër në ankth për çfarë do ndodhi. Edhe pa tjetër reflektohet edhe në shëshëri edhe në familje, edhe është gjë që do i kërkoja ndjes familje, sepse kam qenë goxha. Dhe përfitojmë Jesi nga rasti, kërkoj një ndjes. Po, ndjes shëshëris edhe familje. Po, dashure? Për këto probleme s'kemi për moment. Nuk kemi. Më mirë se do e merjem një qafë kote. Shumë e vërtet.